Policia e shtetit ka shpallur në kërkim i shefin e seksionit të antidrogës në policinë e Fierit, Dritan Zagani, pasi ka thyer masën e sigurisë arrest shtëpia, duke u larguar nga Shqipëria në mes të procesit gjyqësor mbi akuzat për shpërdorim të detyrës. Ishte efektivi i lartë i uniformave blu në qytetin e Fierit, duhej të paraqitej të martë në gjykat, në seancën e radhës në ngarkim të tij, por ai ka munguar, duke u përfaqësuar nëpërmjet një prokure të posaçme nga avokati i mbrojtës. Burime pranë policisë theksuan se pas mungesës në gjykat është ushtruar edhe kontroll në banesën e Zaganit, nga ku edhe aty është konstatuar mungesa e tij dhe e familjarëve. I shefi antidrogës në Fier u arrestua në maj të vitit 2014, i dyshuar për lidhje me një grup kriminal që trafikonte drogë nga Lazarati në drejtim të Italisë. Për disa muaj çështja u hetua nga prokuroria e krimeve të rënda, e cila nuk mundi të faktoj implikimin e tij në trafikun e drogës, duke e pushuar si akuzë. Dhe çështja i kaloi për hetim prokurorisë së Fierit vetëm për veprën penale shpërdorim detyre.